Do të kalojmë tani në një tjetër lajm të zgjeruar që lidhet pikërisht me sulmin e Banjsk. Mendoj se shteti i Serbisë qëndron pas asaj që ndodhi në Banjsk të Zveçanit në veri të Kosovës dhe ne ende nuk i kemi parë kthesat emocionale të dramës tashmë të përgjakshme. Kështu është shprehur në një intervist për Geopost, gazetari dhe publicisti serb Radovanović. Ai gjithashtu u shpreh se beson se ngjarja në manastir nuk ishte organizuar me iniciativë personale të Milan Radojčić, pavarësisht se çfarë thot presidenti serb Aleksandar Vučić. Radojčić është zbatuar si një nisme të caktuar, mendoj shtetërore që mund të përkufizohet edhe si para shtetërore, pra shteti Serbisë dhe pastaj si i tillë është dëshmitar i rrezikshëm, sepse nuk ka gjasë që sipas kushteve të caktuara të procedurës së drejtë, një dëshmitar i tillë do të pajtohej me çdo gjë dhe për çdo gjë do të mbronte dikë që e miratoi dhe që ishte në djeni. E ai është Aleksandar Vučić. Duket se varianti epik shpesh thirret në Serbi për ndihmë dhe kështu mendon edhe shkrimtari serb. Propaganda vazhdon sepse nacionalizmi çon në shovinizëm drastik, veçanërisht ndaj shqiptarëve, dhe këtë janë përpjekur të trajtojnë në librin tim që tregon luftën në Kosovë në vitin 98-99, që është në terren pjellor për ndezjen e ekstremizmit dhe mbi të gjitha nacionalizmit dhe shovinizmit, me një qëllim që të krijohet përshtypja se nuk mund të tolerohet, por do të duhet të hymë në luftë edhe një herë, gjë e cila është paralajmëruar edhe nga qindra grafite 50-100 metra të gjatë ku shkruhej. Kur të kthehet ushtria në Kosovë, për një shikues, dëgjues, vëzhgues, objektiv, gjithçka që po them e cila është prafërsisht një përshkrim realitetit, si që shohu në Serbi, do t'i duket iracionale dhe pothuajse si një lloj skeqi për një film televiziv apo serial.